Kiki, edhe ti ke pas thymjet e tua bashkë në qëtë aspekt, sepse ke qenë ndështë ma ti përse sa i guxim shumë, për me, me dalë dhe mas me i sa të ka embulizu, nështë ta kështë e vitë më nërinë shpe dhe mas me dalë kur. Kurse ti të kundër të në ke po, gjithmonë ke dalë ma për balë, ma për balë, ma për balë. Andikon, unë i kam dy parime jetësore, cilat u shqehem me to ditë për ditë, or që ketë si bëja skujt, edhe shopunën time. Edhe deri në momentin që unë si kam bo ketë qa skujt, unë nuk i kam bërë gjas kujtë. Dhe më thonë që të mire me mu. Bullizimet, adin ka vinë bullizimet, të ndu me përshëndet shumë Mirejmë Zekën, një ditë në një emisiona dhe ta shumë bukur, që jënë disa njerë që rinë të shpia, e s'kanë qka bojnë, edhe fusin komente na për Facebook, e qka t'ju vjenë, dhe më thonë, derdhin vnerë na për Facebook. Unë di me thonë që mund kam bu matë fortë, më kam fuqizu bullizimin. Unë jam bullizu, s'ka i shmerish për diçka që une nuk e kom në trupin tim. Vesh ke provoku. A ke basysh. O na bullizomi deri në dekje. Po pra, dhe që kisa do më falesh. Nuk ka fjallë. Unë kanë thonë, unë kanë thonë. Deri dekje na bullizomi. Unë me pakon, do më thonë, më pakon që i takoj botës dy zonjave që jam këtu. Unë se kom problem, bolli ka qitë kleja kom të jashtë, që i kësha qitë unë me kom pune kësaj natyre. Apo bolli foli qërkica për problemet familjare, mi pa pasë në të problem familjare. Unë, babi jam më ka bu një pyqe. Ka qenë para se të futën Big Brother, ti edin mira, afera e madhe, po futet një gej, gjgej, Big Brother. Po, ashtu po, mediat kanë qenë po, më shitë. Babi jam ka bu një pyqe dhe më ka thonë, kika, ashtë e vërtet që apo flitet? Unë ju kam këthuj me një përgjyqe. Bab, askush më mirë se ti nuk kom një mu. Edhe pra po thamë, unë me konë e thamë, edhe nuk ja kam frigë embolizmit. Jo, për që se ke frigën e di. A ka kuptan, unë e thamë, po, edhe ju kësha thonë këtëne, ama një dorën, edhe kalëzom një ka duhet mi jabë drejtim. A ka kuptan, është e vërtet që në nga të smaj, është e vërtet që unë bëjsh do gjë për shof, sepse unë du me shqit imajin të jam televiziv si shof, shë shomen, sepse ashtu mahem, por që jemi një shoshni e trash, jemi një shoshni që zdinë qka danë, jemi një shoshni që bolizon, qka apë e majo në qërkicën, apë i bleu në qërkicës, unë, dhe më thonë, qërkica ka jetën e vetë, unë nuk asë i blej, asë e maj, asë mirë na me ta, pëse mu marë në me jetën e qërkicës, në përëndim, në për Evropë, heq ma larë shteti sërbë, në që se bulizon dikon më drejt, a i që pa drejt, a i që në mburgë. Ska bulizim të drejt, nuk e besoj që ka bulizim drejt. Ashtë konventa e diskriminimit. Ashtë konventa e diskriminimit, Serbia e ka, Serbia është aprovusja parë, edhe Shqipria, po Serbia është aprovusja parë, në moment që i thush gej, apo në momentin që e bulizon dikon pa të drejt, je automatikisht kënë borgë, dhe sot fatkecish kjo legjë mungon të nasë, përse edhe që për që di, na mami që shëshri e dan nga lufta, dhe gejt, gjgejt, prezentust, a ne i këmina nuk përdalin që na mas lufte, përdalin që egzistojnë para lufte, para se marë, si mu po më thoi kika për reklamon. Ligji i diskriminimit ndodhet edhe në Shqipëri dhe është funksional, dhe është madje shumë funksional. Ne ndigjojemi shumë në Shqipëri, këtu akoma nuk e kam para të peshen e ndëgjimit. Dhe më dhe këtu nuk guxon ti të shkosh i erderin polici njërës e të të nëzirin jashtë, të tiske identitet, hajdil jashtë. Po që në Shqipëri, ne vembrojemi shumë përsa i përket diskriminimit. Me jemi matë organizum. Jemi matë organizum, kemi zyrat, jo të shoqatave të LGBTIs, po kemi zyrën avokatit popullit ekstra për ankesat e personave transgjinorë, që në momentin e parë që ti denoncon kikën, i thuam, ka thënë kika trans, nuk ka drejt kika me thënë trans. Po ti i thu vetës trans. Pikëri, kika nuk ka drejt, thotë, ty e o ti transi. Unë kam një emër, kam një identitet. Në momenti që unë kam zjedhur të jem, Klea, ti duhet më thrasë është ashtu si është zjedhja ime. Klea, nuk ka nevoj të vesh epitete. Trans ose transgjinor ose transvesti ose transseksual. Se ka shumë kategori, ti ke vetëm dy kategori në tavolin. Ti janë edhe tre kategori tjetër trans. Ti ke asjansin, ke transvestitin, transgjinorin, transseksualin.
nuk e drejtit më vesh epitet mu. Që këtu vazhdon ullëzime, duke më vën epitet. Unë nuk mund të them do të e ti, po unë them oj ti Antigon. Pse as në emër, sepse ti atë emër ke. A keni rregullu çështjet me dokumenta? Nuk është ligji, ja, nuk është ligji, më vjen keq, nuk ekziston ligji për të rregulluar identitetin gjinor të tij, sepse është gjinia e tretë dhe akoma Kosova dhe Shqipëria nuk e kanë miratuar. Jo, vetëm Kosova dhe Shqipëria, se po bëhemi sikur është vetëm Kosova dhe Shqipëria, po dhe Maqedonia dhe Serbia dhe Greqia dhe Italia nuk e kanë gjininë e tretë. A ke problem Qerkica me Kalukufinin? Kure kalet kofinin, as nuk lyn, as nuk gjyna. As nuk? As nuk lyn, as nuk gjyna. Nuk lyn, a nuk kumbon. Dhe më thonë dosh me qenë po, si më fotografi. Më qenë normal. Kure kalet kofinin. Ako ma jetë të gjinia. A përshem. Më thonë dosh me qenë. E pa përcaktu me? Jo, nuk është. Dhe më thonë me flogata, po? Ja, me flogata normal. Normal, me flogata normal, ama në lyn, në gjyna, jo. Edhe dushme kalu, se provullje kot për marrë. Dushme kalu kofinin për dynë, për në gjyne. Normal që unë veshë i farmirë, ka veshë normal këtë jakë në teme. Normal unë gjithë mund të shtot. Ama veç e lynë e në gjyne. Edhe të ishatë normale se kofinin së kundesh me kalu. Sa ka që në rësimu mësusës, prej me incin që eshtë unë e danë me këpuca, edhe të bilja Antigona, shpesho më thotë, o, lidhë i lidhë, ca. Sa është problem rrugë, ju në toka. A keni pas problem u mësu? Unë se kam pas problem që i vogël. A ka numra? Numra? Urdo? Vesh i kam. S'ke problem. Nuk ke problem për numra. Ja, unë se kam pas problem ku. Por do kalujat... Jena alo treja. Do kalujat e Antigona, që bëri një pyetje tha, keni kaluar në Erdogana si trans, unë pa. E kam përjetuar të ndjesi. Nuk më kanë ndodhur as i lloj gjëje. Kam kalu mrekullisht, kam shkuar në Greqi, kam qenë me kaposur, i lyer me flok gjatë, vetëm ka bërë polici, mund t'i kapësh pak flokët që të shoh fizionomin e fytyrës, në jetin pasaport ose jo. Do të thotë, në doganë nuk krijojnë probleme. Sepse ti akoma nuk ke identitet. Po cilat janë shtatën çiki? Është problem me hyn punë. Po sepse ti nuk e ke. Me pas një vend pune. Ja, problem është i madh. Për mua po. Edhe për mua ka qenë vështirë. Për mua është problemi shumë i madh. Jo që më thojnë, po në e di vetë vetën se mu së më pranojnë punë. Ashtë e gjithbeti janë Kosovë edhe së marrin a për punë. Ketë punojnë, në nësë punaj. Në zyrat e gjithbetis. Komunitetet. Komunitetet kjo. Faktikisht këshu ndodhe edhe në Shqipëri, do më thënë që pjestarët e shoqatën nuk kanë transgjinora në punë, nuk i marrin. Nuk i nga transgjinore këto. Nuk i kirojnë fonde, përsa i përket transgjinore. Ka shumë transgjinore në Kosovë. Sa janë afërsisht? Sa janë gjatë? Po ja të rridhjet i gjonë.